Tre persona kanë mbetur të plagosur në Shkodër për shkak të një konflikti mes të rinjsh. Rreth orës 12:30 në lagjen Qemal Stafa, një 18 vjeçar me inicialet AH ka qelluar me thik tre bashkëmoshatarët e tij. Adoleshentët të cilët janë konfliktuar kanë qenë në ambientet e një lokali, ku zënka për motive të dobta përfundoi në përdorimin e thikës. Të plagosurit janë transportuar në spitalin e qytetit, ku po marrin trajtimin e nevojshëm mjekësor. Mësohet se njëri prej të plagosurve është në gjendje më të rëndë shëndetësore për shkak të plagëve të marra. Policia është vënë në kërkim të autorit të kësaj ngjarje, i cili pasi ka sulmuar bashkëmoshatarët e tij, është larguar nga vendi i ngjarjes.